Jam Stella Edinaj, jam 20 vjeç, kam lindur në Berat. Arsyeja sepse zgjolla të isha pjesë e Fakultetit të Ekonomisë së Zojës së Këshillit të Mirë, është programi që ofron kontabilitet, financë, administrim biznesi, ekonomi. Pra një program studimi i plot. Po ju, përse duhet ta zgjidhni Fakultetin e Ekonomisë tek Zoja e Këshillit të Mirë? Sepse përveç se ju ofron një formim të mirë me kosto të përballueshme, gjithashtu diploma që merrni ju lejon të vazhdoni studimet master dhe mundësi punësimi në çdo vend të Bashkimit Evropian.